Faleminderit i nderuari kryeparlamentar Veseli, nderuari kryeministër Mustafa, kabinet qeveritar, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Realisht, sikur gjithë ju e mbaj mend shumë mirë, 27 marsin e vitit 99, ato ditë, ne sikur shumë ditë e tjera, edhe unë edhe ju të gjithë kemi qenë të tronditur nga represioni i Serbisë, trupave të saj ushtarake, policore, paramilitare, kur kishin kaluar vetëm pak ditë pas fillimit të bombardimeve nga NATO-ja. Bombardimet e NATO-s ngjallën shpresën tek të gjithë ne, se liria nuk do të vonante, mirë po në anën tjetër, regjimi represiv i Miloševićit kishte intensifikuar dhunën, vrasjet, përpjekjet për pastrim etnik dhe gjenocid në Kosovë. Kosova po kalonte ditët e saj më të rënda. Dëbimet masive, vrasjet dhe dhunimet vazhdonin, por përkundër dhimbjes dhe vështirësive, ne ndiheshim më të fortë se kur, sepse përkrah nesh që me krenari bartnim uniformën emblematike me ti shkronjët e UÇK-s, po luftonte edhe aleanca ushtarake me fuqishmën e botë NATO. Në fund, ne fituam të shtrenjtën liri. Çmimi i lirisë ishte shumë i lartë dhe u pagua me gjak e me jetën e qindra e mira dëshmorëve dhe martirëve. E shumë sakrifica të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kjo fitore, kjo aleancë me partnerët tanë, liria dhe pavarësia që kemi ne sot, është dëshmia më e fuqishme dhe më e madhe e drejtësisë së luftës tonë. Drejtësia e luftës tonë është zhvulosur në Prekaz, në Glogjan, në Universitetin e Prishtinës, në Llapë, në Rodime, në çdo cep të Republikës së Kosovës, me përpjekjen dhe sakrificën e çdo qytetari tonë. Dhe përfundimisht, drejtësia e përpjekjeve tona shekullore është kurorzuar këtu në këtë sallë me 17 shkurt 2008 dhe me njohjen e menjëhershme të shtetësisë sonë nga bota demokratike. Të nderuar deputet, zonja dhe zotrinj, qytetarë të Republikës së Kosovës. Një gjë është shumë e rëndësishme që ta kemi të qartë të gjithë. E kaluara jon nuk do të gjykohet. Lufta e shehët për liri nuk do të gjykohet. Madhështia dhe drejtësia tyre tashmë është jetësuar. Por sado e padrejtë të duket, sado dhimbshëm është për të pranuar të duket, ne duhet të jemi të vetëdijshëm se për shumë arsye, por mbi të gjitha, të së ardhmes, në mënyrë të bashkuar, të punoj për themelimin e kësaj gjykate speciale e cila do të trajtoj pretendimet e raportit të dikmartit të miratuar nga Këshilli i Evropës dhe akuzat eventuale që mund të ngriten nga Task Force e Euleksit. Të nderuar deputet, qytetarë të Republikës së Kosovës, nderuar kryeparlamentar Veseli, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar. Çfarë do veprimi tjetër i kundërt mund të jetë me pasojë fatale dhe fatgjate për shtetin tonë dhe kredibilitetin tonë në arenën ndërkombëtare. Ne nuk gëzojmë dhe nuk kemi të drejtë që fëmijëve tanë dhe gjeneratave që vinë të ulem mbi supën një barë të pavërtet që është veshur luftës sonë padrejtësisht. E kaluara luftës sonë është ajo që ka qenë gjithmonë, e drejtë dhe pastër dhe askur nga ne nuk ka dyshime për këtë. Por fatkeqësisht e ardhmja jonë mund të jetë shumë e mjegullt dhe plot dyshime në rast se ne dështojmë që t'i përgjigjemi edhe kësaj sfide të kërkuar nga ne. Ne kemi ngallënyer në çdo ballafaqim me drejtësinë ndërkombëtare dhe jam i sigurt se do të ngallënjejmë edhe tani. Për me tepër, alternativa është shumë e keqe. Alternativa gjykatës speciale është një gjykatë themeluar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, e cila do të zgjaste me dekada, tërësisht jashtë jurisdiksionit e Kosovës dhe në dëm të shtetësisë sonë. Prandaj, ne duhet të jemi të qartë dhe të matur në qasjen dhe deklaratat
Regjia e lutem. Deri theksoj edhe një herë, alternativa gjykatës speciale. Është një gjykatë themeluar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, e cila do të zgjaste me dekada, tërësisht jashtë jurisdiksionit të Kosovës dhe në dëm të shtetësisë sonë. Prandaj, ne duhet të jemi të qartë dhe të matur në qasjen dhe deklaratat tona. Të mos e lëndojmë pas një arsye një tjetrin, gjykata speciale është produkt i realitetit politik në arenën ndërkombëtare. Kosova është e bekuar me shumë miq, por të jemi të vetëdijshëm se Kosova ka dhe plot kundërshtar. Dhe kundërshtarët e pavarësisë sonë sot mund të jenë duke i fërkuar duar dhe presin që ne të humbasim arsyen dhe durimin ton në ballafaqim me këtë sfidë të madhe. Ata duan që ne të dështojmë nesër ose kurdo që të sillet për miratim themelimi i gjykatës speciale. Ndërsa ne duhet të tregohemi të përgjegjshëm ndaj së kaluarës dhe ndaj së ardhmes së vendit ton. Ne nuk kemi asgjë për të fshehur, por ne duhet që edhe një herë të kalojmë këtë sfidë, jo të lehtë, të dhimbshme, por të pashmangshme. Ripërsëris, alternativa është shumë e dhimbshme dhe tërësisht jashtë autoritetit dhe ligjeve të Republikës e Kosovës. Prandaj, unë ju ftoj që të tregohemi të gjithë, të përgjithshëm, pa dallime politike, se për këtë raportit të martit ne gjithë kemi të njëjtin opinion, pra të mos mbajmë peng të ardhmen dhe partneritetin tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian dhe mbi të gjitha mos e lëmë këtë barë të padrejtë gjeneratave që vinë. Ne duhet si shtet dhe shoqëri të ballafaqohemi vetëm me këtë sfidë për të dëshmuar të vërtetën dhe drejtësinë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj.